aspekt personal, pasi taktika kriminalistike është titulli librit tuaj të dytë në aspektin e kriminalistikës dhe çështjeve të sigurisë që del në botim për pak ditë. Çfarë trajtoni në të, zoti Dashevc? Po, pa dyshim se ky libër i dytë ku bashkautor jam me mikun tim me njohësin e kriminalistikës dhe krimit të organizuar, domethënë zotrin Besnik Gjaka këtu nga Mitrovica, është një libër pa dyshim, mendoj unë, që do t'i ndihmoj të gjitha institucioneve tona, si gjithësit, si organit të akuzës, si policisë, por edhe të gjitha organeve tjera të sigurisë, sepse është një libër, domethënë shkencor, është taktika kriminalistike dhe në të janë përfshira të gjitha taktikat e marrjes së pyetje, domethënë ka metoda krahasimore, është i përdorur domethënë metoda Miranda, metoda Bluff, metoda Colombo, gjithashtu procedura penale e shteteve të tjera demokratike është kështu i futur në libër me ato më të fundit që i ka sot shkenca e kriminalistikës dhe i sigurist, dhe jam shumë optimist që janë ato ngjarjet më të fundit, janë ato metodat më të fundit dhe janë taktikat më të fundit për e njerëzve më kredibil, për shkollave më kredibile të kriminalistikës dhe të sigurist. Andaj unë mendoj që lexuesi në këtë rast, ose studenti, ose ai që punon këtë detyrë, që merret me marrje në pyetje të personave të dyshim, të çfarë do lloji të personave të dyshim, unë mendoj vetëm që do të jetë në pozitivitet të tij, do të jetë në të mirën e tyre dhe do të jetë mundi ynë që do të shpaguhet, sepse tek e fundit ky libër i dytë ku jam bashkëkohor, ashtu edhe si libri i parë, domethënë ka me qenë vetëm një kontribut për shtetin tim, për adhleun tim, asë më shumë dhe asë më pak se kaq, asë një përfitim si gjithmonë, asë një cent nga asë kush dhe nga asë një gjë. Janë ato mundime tona, letë mbeten ato mundime tona, vetë mundime tona, sepse kontributi në shtetë sot është të mbjellësh dikun edhe ndonjë dru, ta jekësh ndonjë barë që i pengon në komunikacion, ose ta qestin një libër që i ndimon shtetit tënë, do me thonë, format e ndimën së shtetit tëtë janë mënyrat të ndryshme, vetëm se ti duhet të duash atë dhejëm tënë, dhe pa marë parasysh e mbil dikun do një dru, e pagun të timin për shtetë energjinë elektrike, ose e qetin do një liber, le tjetë ajo për të mirën e përgjithshme, dhe të tjera gjithë mund do të mbesin sekundare dhe terciare për mua dhe me këtë mikun tim që vëm bashkëpunoj, dhe jam shumë krenar që këtë liber po del, tashmë këto dyat janë ato problemet e shtypjes këto dit, por jam i bindur që du t'ju pëlqej të gjithve, sepse janë për të gjithë dhe është për të mirën e përgjithshme. Kjo është ajo krenaria më e madhe që ajo djersa ime dhe mundi im të shpaguhet për qytetarin dhe të qytetarët pa dallim, pa dallim, pa asnjë dallim. Rasti tipik i dikujt që angazhohet dhe investon për adheun dhe nuk pret të ndërsjelltën prej tij. Zoti Dashevci, kënaqësi që kisha në transmetim. Knatësia është gjithmonë e imja, unë paraprakisht kisha probleme edhe me ndëgjim këtu, por u bazova vetëm në atë që po ndëgjoj në televizion, dhe nëse ka pas në një ngecje, kërkoj palje ty dhe të gjithë ndëgjuesve për shkaqe teknike nuk ndëgjova. Mesazhi u morë si duhet, faleminderit edhe njerë. Ju faleminderit dhe...